Kur në ndajnë rreth 4 muaj nga zjerjet e përgjishme që pritë të zhvillohen në 25 pril, Partia Demokratike ka përcaktuar drejtuësit politik të fushatës në disa qarqë. Kështu, Edi Paloka do tjetë drejtuësit politik i Partis Demokratike në qarku në Dursit. Burime nga Partia Demokratike bëjnë me dje se lideri demokrat Basha ja ka besuar këtë qark Palokos, i të rimban një herë që dhe detyru në, në nën të Partis Demokratike. Ndërko, Edi Rama ka caktuar koordinator për Partin Socialiste më herët për të njëtë qark, Ardian Qilën, drejtuësin e OSHS.